persona përballë kryeministrisë. Basha e Berisha kërkojnë qeveri teknike pas 5 orësh përballje me Gardën e Republikës dhe policinë. Kryeministri tregon forcën nga qyteti i Vlorës, mbush sheshin e Flamurit. Gjatë protestës së opozitës në Tiranë, Edi Rama dihet kush bën pazar me votat kanë frikë nga drejtësia e re. Prokuroria e policia fillojnë hetimet për incidentet në protestë, hetuesit zbarkojnë te kryeministria, kontrolle banesash, pjesëmarrësve në tubim shoqërohet Lorenzo Hoxha. SBA dhe BE reagojnë për protestën. Manifestimi e drejtë demokratike e qytetarëve palët të distancohen nga dhunat të shmangen dëmet. Presidentët e Kosovës dhe Serbisë përplasen në Myni në pranit komisionerit të BE-s Johannes Hahn. Vučić thotë se Serbia nuk do të kapitullojë, reagon Thaçi, Kosova spranon kushte në dialog. Shikues nderuar, mirëmbrëma, do të jemi bashkë për këtë edicion informativ, një hapësirë ku në fakt do të bëjmë një analizë të zhvillimeve të ditës sotme kryesisht për protestën e opozitës, ku në fakt thirrjes së partive opozitare për protestën e kësaj shtune u përgjigjen mira persona, pasi përplasje të shkurtër me policinë përpara kryeministrisë, pjesëmarrësit kanë thyer edhe kordonin e sigurisë. Mes bombave tymuese, ata kanë shkatruar mburojën e tendës përpara selisë së qeverisë, por edhe instalacionin kërpudha. Protesta e opozitës nisi me marshimin e mbështetësve nga rrethet, por edhe me banorët e Astirit që u nisën drejt kryeministrisë. Prej policisë së shtetit ishte vënë në rrethim selia e kryeministrisë të pajisur edhe me maska antigaz. Në godinat përreth, garda kishte marrë masa me ekspert sniper, por edhe duke filmuar protestën. Para selisë së qeverisë, protesta nisi me karafila për policinë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka marshuar prej selisë së Partisë Demokratike pak para orës 11, duke kundërshtuar vendimin e policisë për të mos lejuar protestën në rrugën Ismail Qemali. Basha ka udhëtuar në rrugën pas selisë së qeverisë duke thyer edhe kordonin e forcave të rendit. Janë dashur vetëm 30 minuta nga nisja e protestës që banorët e Astirit të përplasen me policinë. Nuk munguan as tymuese dhe madje as shishet molotov. Pas kësaj përplasjeje, kordoni i forcave të rendit është thyer. Me mjete rrethanore, së pari është shkatëruar tenda mbrojtëse e strehës së derës së kryeministrisë. Pikërisht këtu janë regjistruar disa të plagosur, ku është kërkuar edhe ndërhyrja e ambulancave. Një prej të plagosurve ka mbetur mbi skel, teksa të tjerë janë dëmtuar nga gazi lotësjellës. Një prej të lënduarve është edhe gazetarja Arena në Ora News Isa Myzyraj. Të paktën 4 herë protestuesit kanë hyrë deri në derën e kryeministrisë duke tentuar edhe ta thyejnë atë, ndërsa policia ka bërë thirrje për të ndalur protestën. Përgjigjja ishte prishja e megafonëve. Deri në këtë moment as kryeministri Rama nuk ka reaguar. Qëndrimi i tij i parë ka ardhur pas shkatërrimit të instalacionit kërpudha. Vepra e Karsten Holler, pjesë e një cikli të ekspozuar në disa muze, dhuruar kryeministrisë pas një vizite në vendin tonë, që e ktheu artistin e famshëm bashkohor në një ambasador të Shqipërisë e shqiptarëve. Ndjes Karsten, kjo s'është Shqipëria, këta janë shqiptarët. Kryetari i PD-s theksoi më pas se erdhën në shesh për të dëgjuar 20 folës, por se provokimi prej policisë nuk e lejoi. Pas 5 orë proteste, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka deklaruar përfundimin e protestës duke kërkuar një tjetër tubim të enjten. Dua sot në emër të opozitës t'ju shpreh njojën më të thellë qindra mira qytetarëve që i dhanë zë për ta dëgjuar gjithë bota revoltës dhe kryegritjes qytetare. T'ju ftoj të enjten në orën 10 në protestën tjetër, më të bashkuar, më të vendosur se kurrë. Sot Edi Rama e tregoi edhe një herë që është frikacak, por mbi gjitha tregoi që është edhe vetëm. Sot Edi Rama mori një mësim shumë të mirë, por mësimet të tjera e presin akoma më shumë. Nuk ka parë gjë akoma. Jo gaz lotësjellës, jo plumba, plastik të përdorin ndaj qytetarëve, por sikur edhe gjithë arsenalin bërthamor të Bashkimit Sovjetik dhe që Bashkuarat Amerikës ta mbledhi kundër popullit të tij, ai nuk mund ta mundi dot.
Kryetari i Partisë Demokratike, duke cilësuar provokim çarjen e kordonit të sigurisë, ka theksuar se protesta e thirrur ishte politike. Kërkesa sipas tij është krijimi i një qeverie teknike. Madje ai theksoi se askush nuk shkoi për akte dhune, por sipas tij protestuesit u provokuan. Protestuesit nuk shkuan në sheshin përpara kryeministrisë për të ushtruar dhunë, por u provokuan nga policia. Ky ka qenë qëndrimi i krerëve të opozitës pas përplasjeve përpara shkallëve të kryeministrisë. Për kryetarin e PD-s, kërkesa politike është krijimi i një qeverie teknike. Nga opozita me një qëllim politik, qeveri tranzitore, zgjedhjet parakoshme, t'i japim fund qeverisë që është kapur në vjedhje. Është kapur në vjedhjet e Kunaza, është kapur në vjedhjet e teatri, është kapur në vjedhjet votave, si një protestues nuk erdhi për të bërë akte dhune. Mbajini mend, ju e dini fare mirë se si organizohen protestat e dhunshme. Asnjë për protestuesve këtu nuk erdhi të kryente akte dhune. Ata u provokuan dhe u nxitën nga një skenar i mirë menduar i Edi Ramës dhe ekzekutuar nga një grusht policë është korruptuar dhe lidhur me krim. Ndërkaq për Berishën protesta shënoi fundin e asaj që ai e quajti kakistokraci. Janë të mirë të braktisin sa më parë regjimin e kakistokracisë. Thirrja ime për policët e ndershëm është: bashkohuni me popullin që po demonstron për gjërat më jetike. Mos mbroni mbatharak. Sipas tij Rama do të ketë të njëjtin fund me Ramiz Alin. Madje sipas tij Rama pas kësaj proteste nuk do të mund të kthehet më në Vlorë. Edi Ramës i them se me 20 shkurt Ramiz Ali atë mori në pijama dhe të çoi në një bunker në Zallherr bashkë me bllokmente të tjerë. Tani i them mos nuk ka kush të çon në Zallherr, i jep dorë në bunker, i jep dorëheqjen për të mos pësuar fatin e babës tënë shpirtëror Enver Hoxha. Duke e përgjigjur deklaratave të ndërkombëtarëve për të mos ushtruar dhunë, krerët e opozitës shprehen se është pushteti ai që provokoi. Prokuroria ka nisur hetimet për incidentet me njerë pas protestës së opozitës përpara kryeministrisë. I pyetur nëse pati provokime nga forcat e rendit, drejtori i përgjithshëm i policisë Ardi Veliu tha se efektivët bën detyrën, ndërsa ministri i Brendshëm Sandër Leshi theksoi se në protestë u bë dallimi me ata që sipas tij përdornin armët. Me të shpërndar protestuesit, grupi hetimor i policisë dhe prokurorisë kanë bërritur në sheshin para kryeministrisë. Ata e kanë rrethuar pjesën paraselis me shëri të verdhë për të regjistruar çdo dëmtim të bërë. Në këtë moment është parë në sheshe dhe drejtori i përgjithshëm i policisë Ardi Veliu, i cili ka përgëzuar punonjësit e policisë për punën e bërë shoqëruar edhe nga drejtori i policisë së Tiranës Kastriot Skënderi. Para nuk kam ardhur këtu që të jap prononcime, por kam ardhur të falenderoj policët që kanë qenë dhe kanë bërë detyrën në mënyrë të shkëlqyer. Absolutisht ka bërë vetëm detyrën dhe vetëm detyrën. Policia ka bërë vetëm detyrën dhe vetëm detyrën. Kryeministri Edi Rama reagoi në Instagram pas protestës duke publikuar foton e një djali të vogël pranë kërpudhës te kryeministria dhe një foto të asaj që është shkatruar para zyrës së tij. Për protestuesit, është faji atyre që u tërheqin nga hunda apo juaj që akoma i ndiqni pas ata udhhumbur. Për vlonjatët, sot ju i ritreguat Shqipërisë atë që dini më mirë, anën e dur të historisë. Për policinë e shtetit, ishte dita për të bërë dallimin e madh. Ju e bët, respekt. Ndërsa ministri i Brendshëm Sandër Lesha i falenderoi gjithashtu policinë për punën e saj. Sot ne bëm dallimin e qartë mes atyre që protestave u përgjigjeshin me zjarrin e armëve luftarake dhe nesh, që armën ton kemi durimin e zjarrin ton, kemi përkushtimin për Shqipërinë evropiane. Faleminderit nga zemra policisë shqiptare. Super punë sot. Mirënjohje. Kryetari i Bashkisë së Tiranës nga ana e tij u drejtoi vetëm një pyetje qytetarëve që protestuan se çfarë dëmi u bëri Pema, Lulja, Bulevardi apo Pastërtia. Këtë herë ndryshe nga protesta e opozitës te bunkeri apo ajo kundër Xhafajt te Ministria e Brendshme, kryebashkiaku nuk ka hartuar një faturë për dëmet e shkaktuara. Ndërkohë një grup oficerësh kanë shkuar në spital aty ku gjatë orëve të protestës mbritën disa protestues të lënduar për të marrë ndihmën e parë. Ministria e Shëndetësisë njoftoi se në urgjencën e QSOT-s janë dërguar 9 policë, 2 përfaqësues të medias dhe 8 protestues. Pasi kanë marrë trajtimin mjekësor, aktualisht 19 personat e lënduar gjatë protestës kanë lënë spitalin dhe janë në gjendje të mirë shëndetësore. Duket se autoritetet kanë nisur të lëvizin pas protestës, ka patur një sër procedimesh penale, madje dhe shoqërime për diskutuar këtë.
Ne do të kemi në komunikim të drejt për drejt kolegen Keti Banushi, por do të lidhej me njerë sa për të kemi ndjekur pamjet nga shoqërimi i Florence Hoxhës, që në fakt ka qenë i shkretar i inspektoriatit ndërtimor në Bashkinë e Tiranës në kohën kur kjo e fundit drejtohej nga Lulzim Basha. Në këto pamjet ekskluzive që vinë nga Ora News. Është ky pra momenti, shikues nderuar, kur bëhet shoqërimi i Florence Hoxhës, sikur se thash edhe më herët, i shkretar inspektoriatit ndërtimor në Bashkinë e Tiranës. Janë këto pamjet ekskluzive që vijnë nga Ora News, i shohim edhe një herë të përsëritura për të mësuar se çka ndodhur. Është momenti i shoqërimit në komisariat Mos Gaboj, është shoqërimi i parë i protestuesve, gjithsesi më shumë detaje do të na i konfirmoj kolegja Keti Banushi. Keti, të përshëndes, nuk e di nëse më dëgjon, si ka vepruar autoritetet me njerë pas protestës? Ka një bilans të bërë publik ose çfarë ke mundur të mësosh, edhe pse me burime? Atëherë Gjoj, Florence Hoxha është shoqëruar pasi është bërë një kontroll banese, është duke u verifikuar roli i tij që ka patur në protestë, por nuk është i vetmi. Ka mësuar që në 6 komisariatet e Tiranës ka nisur shoqërimet për personat që kanë qenë aktiv në protestë, por jo vetëm në Tiranë, edhe në rrethet, pasi disa prej tyre, sipas burimeve të mia, kanë qenë dhe nga rrethet. Pra nuk ka një numër, një bilans të shoqëruarve, por duhet thënë që të paktën rreth 2 orë ekspertët kanë qëndruar në të paktën në ambientet e kryeministrisë, ku ishte dhe vendngjarja e sotme, ku kanë fokusuar të gjitha provat, të gjitha dëmtimet që janë bërë, kanë sekuestruar kamerat e sigurisë që kanë qenë në kryeministri dhe të cilat janë këshyrur, dhe më pas është bërë dhe verifikimi i personave. Pra ka një numër të madh të shoqëruarve në këtë momente, po shihet roli i tyre, duhet thënë ndaj tyre mund të ketë akuzën për shkatrim prone, por edhe goditje me dhunë ndaj punonjësve të policisë. Kanë qenë prokurorët në vendngjarje dhe kanë qenë dhe oficerë të policisë gjyqësore. Pra, deri tani jemi në momentet e shoqërimit, nuk dihet nëse do të kemi arrestimin e tyre. E qartë, Keti, të falenderoj për këtë lidhje direkte. Faleminderit juve. Shikues nderuar, në kaq do të ecim më tej ndërkombëtarët, në fakt i dënuan ashpër aktet e dhunës gjatë protestës së sotme, duke u shprehur se tubimi është një drejtë demokratike, por dëmtimi i pronës, qoftë ajo publike apo private, është diçka e papranueshme. Ambasada e Shteteve të Bashkuara dhe delegacioni i BE-s i bën thirrje palëve që tregojnë vetëpërmbajtje dhe të shfaqin konstruktivitet. Dhuna dhe dëmtimi i pronës publike është dënuar ashpër nga faktori ndërkombëtar dhe trupi diplomatik i pranishëm në vendin tonë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara në Tiranë në një postim në rrjetin social Facebook shkroi se dënon me forcë dhunën dhe shkatrimet që ndodhen gjatë protestave të sotme në Tiranë. Mbështesin të drejtën e qytetarëve për të protestuar pajësisht, por dëmtimi i pronës publike dhe dhuna nuk janë të pranueshme. Nxisim të gjitha palët që të tregojnë vetëpërmbajtje më të mirë dhe të rivendosin qetësinë. Ju bëjmë thirrje të gjitha partive politike që t'i denoncojnë këto akte dhe të ndërmarrin të gjitha hapat e nevojshëm për t'u siguruar që situata të shndrohet në paqësore dhe konstruktive, thuaj në postimin e selisë diplomatike të SBA-s. Në të njëjtën linjë ka qëndruar edhe delegacioni i BE-s, ku theksohet se dëmtimi i pronës publike dhe dhuna nuk janë të pranueshme. Gjithashtu BE-ja i bën thirrje palëve që të tregojnë vetëpërmbajtje. Ndërkaq prezenca e OSBE-s kërkon që të mos përshkallëzohet asnjë formë dhune kundrejt ndërtesës së qeverisë apo çdo prone tjetër, qoftë ajo publike apo private. Sipas këtij institucioni, përshkallëzimi përbën një thyerje të parimeve thelbësore dhe principeve që duhet të ruajë një protestë demokratike. Të njëjtat mesazhe kanë përçuar edhe ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar Duncan Norman, si dhe ai suedis Johan Disi, që kërkuan qetësi dhe shprehje të qëndrimeve në mënyrë paqësore.
Mediat e huaja kanë përcjell gjërësisht protestën e fundit në Tiranë, e cila edhe pse nisur pajësisht rezultoi me disa të lënduar brenda pak orëve. Forcat e policisë përgëzohen për rezistencën jo të ashpër ndaj manifestuesve, ndërsa për agjensitë prestigjioze informative në botë, mesazhi kryesor i protestës mbetet denoncimi dhe zmbrapsja e klasës politike që kërcënon të ardhmen e vendit. Tensionet në protestën antiqeveritare që shpërtheu orët e mesditës në Tiranë u pasqyruan mbrëllshëm nga mediat më të njohura ndërkombëtare. Agjensitë prestigjioze të lajmeve si Reuters, Euronews apo Associated Press nuk vonuan ta vënë theksin të thirrjet e protestuesve kundër kabinetit të kryeministrit Edi Rama, të cilësuar prej kundërshtarëve të tij si të korruptuar dhe jo efikas. Madje Euronews ka transmetuar live protestën e zhvilluar në Tiranë. Të përditshmet amerikane si New York Times apo Washington Post, madje dhe zëri i Amerikës përshkruan në detaje momentin kur turma e protestuesve u drejtua drejt kryeministrisë duke qarë kordonin e oficerëve të rreshtuar para ndërtesës. Nuk kaloi pa u përcjellë edhe apeli i liderit demokrat Lulzim Basha për dorëheqjen e ministrave dhe formimin e një qeverie tranzitore që do të mundësonte realizimin e një procesi të drejtë zgjedhor. Ngjarjet u raportuan në kohë reale edhe nga mediat italiane. Agjencitë e njohura të informacionit, ANSA dhe TG.com, analizuan apelin përbashkues të opozitës për një politikë që u shërben qytetarëve, ndërsa Korriere u përqendruan te masat e marra nga policia për të smbrapsur protestuesit. Me titujt "Sulmohet qeveria, snajperët në Katishmëri" apo "Mira protestues në rrugë më syn pallatin kryeministror", u hapën edhe faqet kryesore informative greke, spanjolle, rumune apo serbe. Protesta e fundit sipas portaleve prestigjioze vjen në një kohë kur për Shqipërinë mbetet prioritare lufta kundër korrupsionit dhe krimit, të cilat ndikojnë pashmangshmërisht në perspektivat e vendit për t'u bashkuar bllokut evropian. Nga ana tjetër, kryeministri Edi Rama në takimin e zhvilluar në Vlorë nuk ka komentuar gjërësisht incidentet në protest, por ai ka theksuar se aksioni i opozitës vjen pasi partitë opozitare, sipas tij, kanë frikë nga drejtësia. Teksa protestuesit në Tiranë po mësynin godinën e kryeministrisë, kreu i qeverisë Edi Rama nga Vlora tha se aksioni i opozitës vjen për shkak të frikës nga drejtësia e re. Rama kishte edhe një përgjigje për akuzat e artikuluara nga kryetaria e LSI-s për blerje të votave. Ata janë në panik sepse ata e dinë shumë mirë. Ata vot nga populli s'marrin dot, por tani kanë dhe hallin tjetër që drejtësia e re hap pas hapi po vjen. Dhe shumë për tyre do të përgjigjen para drejtësisë, t'jeni të sigurt për këtë. Na tregon ne doktoresha blerjen e votës, që nëse ka një fabrikë që ka blerë vota në Shqipëri, ajo dihet se kush është. Duke ju referuar pjesëmarrjes në tubimin e opozitës dhe të qytetarëve të pranishëm në takimin në Vlorë, kryeministri Rama ironizoi opozitën kur tha se ne nuk u përgatitëm një muaj për këtë takim, ashtu si Partia Demokratike dhe LSI-ja, madje krahasimin mes takimit të tij dhe opozitës, ai e bëri edhe përmes Instagramit. Dhe shumë nga ata që s'kan ardhur sot sepse ne nuk bëm një muaj përgatitje për të mbledhur njerëzit në shesh. Kundërshtarët tanë kanë aleat njëri tjetrin për të përsëritur të njëjtat avaze dhe për t'u ofruar shqiptarëve të njëjtat gjurdhë e rëmuja. Teksa vlerësoi punën e Dritan Lelit në krye të Bashkisë së Vlorës, Rama lat kuptohet se ai do të rikandidohet në zgjedhjet e ardhshme lokale të 30 qershorit. Në zhvillimet tjera, drejtori i policisë së Kukësit dhe shefi i komisariatit në këtë qytet janë vendosur në akuzë për lirimin e palishëm të Naser Gashit. Kreu i komisariatit Agim Basha dhe një specialist janë vënë pranga për lirimin e shtetasit të dënuar me 7 vite e 4 muaj burg. Drejtori i policisë së Kukësit dhe shefi i komisariatit të këtij qyteti janë vënë në akuzë për shpërdorim detyre lidhur me lirimin e shtetasit Naser Gashi, i dënuar nga krimet e rënda pas kapjes së tij në pikën kufitare të Morinës. Ministria e Brendshme njoftoi se SHQBA ka ekzekutuar 4 urdhra arresti të gjykatës për titullarët dhe punonjësit e policisë së Kukësit, pasi me veprimet dhe mosveprimet e tyre akuzohen se lejuan lirimin e një shtetasi të dënuar me 7.4 vite burg. Pas daljes nga paraburgimit të shtetasit Naser Gashi, 2 punonjës të policisë së Kukësit kanë rënë në pranga. Ata kanë qenë shefi i komisariatit Agim Basha dhe Kujtim Spaia, me detyrë specialist i policimit në komunitet, ndërsa detyrim paraqitje është dhënë për drejtorin e komisariatit Ferdinand Gjana dhe Shkëlzen Ibaj, me detyrë specialist në sallën e komandimit. Sipas një njoftimit të SHQBA-s, bëhet e ditur se këta punonjës policie me veprimet dhe mosveprimet e tyre kanë sjellë lirimin e Naser Gashit.
Ai u arrestua në mbrëmjen e 17 tetorit 2018 së bashku me shokun e tij Ron Nimani, të cilët ishin në drejtim të Kosovës nga pika e kalimit kufitar të Morinës. Pas verifikimeve të bëra nga policia, Gashi është liruar, edhe pse rezultonte një person i dënuar. Ky fakt ishte zbuluar gjatë kontrollit të gjurmëve të gishtave në vijën e dytë të pikës kufitare.